Shqipëria gjithmonë dhe më tepër i ka syt nga Europa, një kërkesë kjo ndër vite edhe e qytetarëve të Vlorës, por rruga e vendit ton drejt Bashkimit Evropian ka patur ndër vite pengesa. Nga ndërkombëtarët garantohet se Shqipëria është më pranë BE-s se kur, teksa rendisin disa sfida që duhet të plotësohen. Edhe qytetarët e Vlorës mendojnë në të njëjtin këmbvështrim. Për ta, vendi ynë ka plotësuar disa kritere bazë për të qenë pjesë e BE-s. Si kritere të plotësuara, qytetarët e vendosin theksin të drejtësia për të cilën thonë se po funksionon, teksa thekson gjithashtu edhe se infrastruktura rrugore ka ndryshuar, edhe qytetet si Vlora vitet e fundit kanë marrë më tepër zhvillim, si sfidë rendisin rritjen e pagave dhe pensioneve. Si shtet për të antarësuar në BE? Pse jo jemi? Çfarë kritere kemi plotësuar sipas mendimit tuaj? Po këto të drejtësisë në të... Vetëm mbi drejtësinë do të përshtatet BE-ja, ose do të mbizotojë BE-ja, le të themi. Si? Vetëm mbi drejtësinë, ky është parimi kryesor që kemi plotësuar deri. Po dhe drejtimet tjera në atë. Drejtimet e punësimit, drejtimin e turizmit. Do të antarësohemi këto 4 vite të ardhshme, si e mendon? Shpresoj që po. Europian. Po si gati, si gati? Pse? Gati. Po në gjitha, pak imazh të mirë ka kryer edhe Rama në botë. Ta do më mirë ti. Po kriteret, kushtet që. Po kriteret ka plotësuar, po pse kotë ajo Europa thot vetë që Shqipëria i gati për në. Thuhet që do antarësohemi 4 vite të ardhshme, mendon se është e mundur? Është e mundur 90% po një herë. Do të vëmë pensionet, të ngreqi pensionet lart ai, të kapën pak të Evropën, ne dojmë se s'bën. S'ka pa mundësi mos vëmi. Në rast se nuk rriten pensionet, po do rriten, ne them ne kemi shpresë të fundit. Te 4 vite vjeçarin e ardhshëm, mendon se do antarësohemi? Mund të arsyojmë se je pak skeptik disi, e? Jam skeptik, jam shumë plot që do bën. Ka përmbush Shqipëria cila është? Detyrat. Po. Shikoti që është, si që janë e para 10 vjetë, shikoti që si bërë. Shëndërtimin, ne themi e bëjmë terë zezë, për nuk do të tuar të thërë shumë. Po të pyes, për mendimin. Po ja, për mua është zbukuruar Shqipëria shumë. Po gati tani, se vajtim kaq kohë, duhet kishim hyrë më përpara. Pa i ke plotësuar detyrat. Po, hajde. Ndërsa ata të cilët jetojnë jashtë vendit në emigrim e krahasojnë situatën me vendet ku jetojnë dhe punojnë, shfaqen ndërkohë skeptik. Për ta, vendi ynë është ende larg Europës. Shumë është thënë se është bërë, por në të vërtet nuk është bërë asgjë. Shqipëria ka ende punë dhe sfida për të plotësuar për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian. Sfida këto, si rritja e mirëqenies ekonomike, garantimi i rendit dhe sigurisë publike, si dhe frenimi i korrupsionit. Si mendon? Unë banoj jashtë. Po mirë. Kam 30. Si e sheh situatën, domethënë në Shqipëri me sa ke parë nga jashtë? A është gati? I bret i alem. Dikujt i thoni bret i alem? Për i bret. Për i bret. Po për i bret. Cili politikan është ai që ka punuar për popullin. Kaq, edhe s'ka nevojë për komente. Unë do antarësohemi këto 4 vite të ardhshme, mendon se është e mundur? Prit gomar të bibar. 4 vite të ardhshme janë cilësuar si thelbësore për antarësimin në Bashkimin Evropian. Edhe figurat më të larta të politikës ndërkombëtare kanë deklaruar shpesh se Shqipëria ka bërë progres drejt rrugëtimit në BE, por kanë renditur disa sfida, kritere, të cilat duhet të kapërcen dhe të përmbushen në të ardhmen.